Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dysha Mozzik dhe Loredana sërish në sytë media veroz. Projekti I ri I Mozzik, ku shihet si një baba me fëmijën në dorë, bën që Loredana të reagojë. Pas publikimit të këngës, ajo ndau në Insta Story një palë këpus për fëmijë, ku pothuajse të njëjtin postim e bëri dhe reperi ditë më parë. Ky është një urim apo rastësi, këtë e di vetëm Loredana.